çekeviyel aparatın niye hap mrapa? Mu ayamir. Sintezën e mbreshme dhe të jashtme të fushave të cilat ndodhin në mrendi dhe në jashtësi. Pasi që kemi mrena rosa, gur dhe qymyr. Në rrëdhin e tyne ndodhin edhe vulkanet të cilat zbërthehen me nxëtësina vjetë zërkonisht të mëdhoja. Për shemën, shpund, shpund, shpund. Ato zbërthehen me njëzimin i cili konstatohet se nivelizimi i tyre mund të jetë ishnosh dhe argumentus pasi që në munges të divergjensave dhe konsekuences shoqër... Mirë po, shiqani, desha të temë, pasi që në munges të shtrinjës së materialit në shëtimur dhe rasave, kemi përkrahjen e subtilitetit dhe koshjetit sociologjike, njëzimi nuk mund me egzistu, pasi që ju shiqitini kemi rasa, ato shinat të cilat eksplodohen dhe ujnat kimike, ujtë në zëtësia e tjera, pasi që kurse ato gjitha binë dhe avullimi i tyne bëhet të shumë. Të mshile dera mshile që ti. Pereshërt kimike, cilat shtrihen me zbërthimin e substancave, ha 2-4, atër ato bjen dhejt avullimi dhe shtrinja e kokzollave të cilat thymja e vertifikimeve dhe të cilat argumentive... Oj, kom thonë mas mësa shumë se bohër po dollë po frazotën. E hiune. Hen, bro, të samen, se hajt bismillohet. Hen. Kanë të edhe për mëltë. Masa që me lamujtë, e? Që ka dole? A je pregatit, a jo? Allojt, mërbos. Tash, sot mu një bëni garet edhe ju dhe une se... Hajt, se e di. Për zanjot, këtë diplomë se... Hajt, se e di, kemë parasysh. Faleminderit. Masa që me lamujtë, du është të përgjigjesh në pyetje. Ska është një sen i vogël, në formë të varkës, por me lidhësa. Me lidhësa. Me lidhësa? Me lidhësa. Ajo duhet mu konë
Me lidhësa, që është të gjithë, po me lidhësa. Edhe lidhën edhe zgjidhën. Po një ma, ato edhe lidhën edhe zgjidhën. Po qka është të bëca qumë? A është një farë... Qka është të bëca qumë? Është pan... Jo, është që... Me lidhësa. Me lidhësa, është me lidhësa. Me lidhësa, lidhë. Hajde bëca qumë? Kundra! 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 Kur bëca qumë? Kundra! Bravo, bravo, bëca qumë. Thirë leci. Maro, ja? Po, maro. Ditën e mirë, bëca qumë. Ditën e mirë, bëca qumë. Leci. Leci. Qka të vjetë, bëra? Kaljova. Shëq. Kaljova, ja. Qka të vjetë? Kusjo, kalajo, që hiqë mërë së tutë, pesë porë më sijem. Dyresin, shkojnë një sanë në furnë të borkes. Pa. Me lisa. Ti thuj kundra. Me sharo me lidhësa. Jo, i thomane. Po, thuj kundra. Kushe që i të qëtë që rrathë, i së drejë që. Hajt, jeshtë, i e po si lypë me hinë provimë. Hajt, hajt. Mirëdita. Mirëdita. Mirëdita, të lecë. Të po kane e në gjohë, la që. Jo, jo, lecë, a mujtë ti, a ujtë. Kala, me lecë, u në ullë. Du, a, la, la, falje me mire, falje me mire. Lecë, ndë gjamë. I rrumbullakt? Ashtë, ashtë i rrumbullakt. Që virët në murë? Po virët, po. Virët. Po. Anash i ka dy boqe? Boqa? Po. I ka. I ka. Dhe e matë kohën. E matë kohën? Po. Me ndonjën s'ka dalë, mos... Me ndonjën. Po me jo, po me ndonjën e vala. E tregon kohën, lecë. Koa dhe akrepa. Ashtu. Koa? Dhe akrepa. A ko lince? Lince? Po. Jo. Jo. E? A të herë kërën qizme? O, ka dole, se dhe... Ja, majko, moja, ja, o, lele, majko. I në le majka ty mërë, që orë lanë zuët e të një mënë, se zgëdhe më të pekë. Jo, më në mërë, hëtë të pekë. Dalip, a ko këtu? Hajde, prokë zuaj. A ko, Dalip? A ko, Dalip, thash, a ko? Ullë jam. A që a Dalip, shuji ma e shuku me ngusht? Nofta. Që. Cili ke, Dalipi? Ona. I diri donit. Po, qa i vetë, valo. Jo. Shkem dha i rrë, shka u bomër. Shka! Ue, po mirë t'a boni, që foli, vla? Ku ke është? Vëla se nuk jam atë Dalipi, atë Gjoni Donit. Ho, ho, ja këm shuva. Kështë e jenë, vërë? Vesë, sa për e lirë, vesë. A i lesa, ti përshka tira? Ha, vëllë. Marë neshme? Nesh? Po, ne bërë nuk o bërë nëmë. Po, për ditë se përë bërë nëmë, më bërë marë veç baba, ti që më rejnë, në Dukot me pësullet? Po në pëmselet, po anë visni. Pse ta ka dhonë atë nesh? Po, parë një ave, pësusja në ka dhonë një fletë, që që kash. Të është shkruunet dhe të ave, së në martë e kështu, edhe na kina pas me shkru, shak kina ongër për sil, për dorë, edhe për kafjamë. A ka shkruuti? Po, këmë shkruune, po kër i ka bledhë, pësusja ka lëritë më sej, ka thonë pakjen, edhe nesh ma ka vëmu. Kështë këmë ongër në pak se anë. A ti i ke shkru që ato që i ke hongër? Që ato që i kom hongër, në s'kom rajt kur gjohë atë. Aha. Bërë e letë. Shkruj. Shkruj se ty bën të ka qitë nishmë. Po pesë e ko pëtash. E honën, sa ma? 3 kilo tomën. Shkruj që kom qërë mu shkruj atje. Po. 6 co pa vo. 2 të zime, 3 të pëzime. Shkruj. Së gjok. Që ka shkruj? Së gjok, shkruje, që vëm gjirë mu, shkruje. Po të me morë pesit. Edhe kom hongër hujt pak që nesh. Shkruje. Parsil. Parsil. Klime petla. Shkruje. Kralon me duqa. Laknur. Edhe pasol me mishë. Me mishë pulës, pasër me mishë pulës, edhe njën, gjithë të pësije, bakovë.
Si, baklav. Qka loja? Për dark. Për dark, ta kona aty, se të pishtet. Po, ma, disi shpa kona. Aha, qka loja? Qka loja? Në tepsi, se të pishtet, eh? Këna qitën e apet pita me lakna. Tanaj, këna hongër me shdvijqet në kida dhe me shdvijqet. Ata kona mishë në kingët, le. Po, me po. Shkaj 2 kilo. 2 kilo. 2 kilo? Shkaj dhe brajlet, bra ma fkin këvallet. A, më në hanë halon? Qërë, ha, veç me tonin, o kalun të kalurit, për kretë jave një të kina të kalun, a veç me tonin. Në është. Thuj mësusit, a kona rajta? Thuj, o në borkën së prast. E ti pëm ka dërmu, sa në vynë kaleri. Thuj, që shto taftohim na. Ku po shkon bre Samel, ku po ngan këtu? Po a din që më të ponë Gjako ka ngan, thënë, në klinat kuqe, thënë, o tranu u Camili. Jo, për leset si, nuk jënë klina, po jënë tërnjeka. Pa si shimin, pa si shimin, mire ka leti, a bënd lo me didin për shka, shatë ka zjesë më peshnija, e rakota ta nua, shko po. A të shko puna, he. Se, pa e dë dite, jëmë konë në Prishtinë në komë, e tash, për kom qef, më ngojtë se më ka met tablet, edhe pëse o borë s'ka gejde. Mirë, dita! Dita, dita! Ashtu, shumë mirë, fata shemen, lec, po shkojna me kata në barë me përserin, se ju e diri që nesër kemi gara, edhe jeni direkt me këndërshon. Ate pro, atë ja fillojmë, se po shkojme kata në barë, me dhe mende. Mirza, mirancia, si, halaci, pi, pa, ni, ula, si, a, ime, a, kina, ut, lala, kida, nize, kida. Hajde, vatë shumit, unë në ti, pori. Mirza, sa? Shqimin zy, koncentrimi i hatashum, me anë grimasat kundërshtarin me friksua. Gati? Gati. Gati. Ashtu, bilojnë zbashku qytetre. Tash! Hyta! Ma bërë! Jepi zërë! Ata shqimin, ma bërë! Qashtu! Et! Jepi! Ma bërë! Qashtu, qashtu, shumë mirë! Edhe ma bërë! Ma bërë! Hoppa! Tjus, fedjokke! Mokke!